Vitin e ardhshëm, harxhimi i tërësishëm i energjisë në Maqedoni do të rritet për 12%. Kjo parashikohet me propozim bilancin energetik të vendit, i cili parashikon harxhim më të madh të rrymës për 17% dhe 4 herë më shumë për dorim të gazit natyror. Risi për vitin e ardhshëm është përgatitja e aplikacionit softverik në bashkëpunim me Akademinë e Shkencave dhe USAID të parashikimeve për bilancin 5-vjeçar të vendit energjetik, tha Ministri i Ekonomisë Fatmir Besimi. Përgatitja e nevojave 5-vjeçare të Maqedonisë për energji parashikohet edhe me ligjin e ri për energjetik që është në miratim e sipër. Rritja e konsumit do të mbulohet në të tjerash edhe me prodhimin më të madh nga burimet në vend, me 19% me lëshimin të elektranës teto me gaz në lagjen Hekuran të Shkupit dhe kapacitetit në legurat e Hekuranave. Si pas bilancit energjetik në vitin e ardhshëm, por import do të harxohen 630 milion euro, ku 55% energjisë do të sigurohet nga burime vendore dhe 45% nga importi, theksoi Besimi. Si pas parashikimeve vitin e ardhshëm, do të rritet importi rrymës për 7%.